Live from Tirana. Live from Tirana. Ju thash të pak më përpara që tani do të riktheja të rubrikën e review-ve të këqija e komenteve negative në përsitet të ndryshme kulturore, historike. Pra, turistë pa kënaqur, komente të pakënaqshme dhe sigurisht më shumë drama për mua në mënyrë që të t'ja sjell juve pastaj të servira nëpërmjet komenteve. Sot kam përzgjedhur tre site të ndryshme kulturore. Wizii, të lutem, kam nevojë për atë bazën tonë, për atë materialin tonë. Maria Kalas vjen tani me Carmen. Do ta nisim udhëtimin tonë me Big Ben në Londër. Një koment thotë: "Është thjesht një orë e madhe dhe asgjë më pak e asgjë më shumë. Kam në shtëpi një orë gjyshi tim që është paqe emocionuese për t'u parë." Komenti: "Jo se ka diçka gabim, ëh? Përveç se gjyshi i mbretreshës e ka më të madh se gjyshi të tënd." Orën, i thot ky komentuesit. Komenti tjetër për Big Benin: "Nuk e kuptoj dot gjithë këtë zeltim për këtë orë. Është thjesht një orë që gjithsesi do bëhet digjitale në 30 vjeçarin e ardhshëm." Do të kalojmë nga Big Bengu në Stonehenge, që është një nga monumentet më të vjetra historike dhe kulturore që njerëzimi ka njohur. Sigurisht kur ti shkon në Stonehenge, që nga emri pretendon të shohësh gura, themi të qartë. Dhe pikërisht komenti i turistit pakënaqur është ky: "Thjesht ca gura. Ndjeva në veri kur zbulova që Stonehenge kishte thjesht ca shkëmbinj për të parë dhe asgjë për të bërë. Duhet ta shëmbin, të ndërtojnë në një park lojrash. Mos harxhoni kohën kot, vend idiot." Tani vlla, unë nuk e di çfarë pretendon ti të kesh në Stonehenge për posë se gurave. Kam përshtypjen edhe hirin e mbretreshës tani më. U bëra pak i zi në humor. Vendi i tretë që kam përzgjedhur është statuja e Krishtit në Rio de Janeiro. Dy komente më bën shumë përshtypje realisht. Duhet thënë që është një nga sitat kulturore më të vizituara në botë dhe një nga impenjativet, sepse statuja është një kodër shumë të lartë, cilën ti nuk mund ta ngjitesh me këmbë, sepse nëse tenton ta ngjitesh me këmbë, nuk lejohet hyrja. Është një far protokolli që e privon këtë gjë. Komenti i parë: "Me thënë të drejtën, mund të kisha përdorur dhe pak djallë." Do thoni juve ç'është ky koment? Më poshtë pason me: "Herën tjetër do të marr pak Sprite me vete. Më zhduket ky djali paska dëshirë të bëj me grafika statuën e Krishtit." Edhe sigurisht është tunduar nga djalli, si më thon. Komenti i dytë: "Erdha në këtë statuj të shtunën për të parë Krishtin dora vet dhe kuptova që vetëm sepse është fundjavë nuk do thotë që ai mund të bëj çfarë të doj, sepse ishte mbyllur. Jam realisht i zgjënjur." Tani edhe Krishti ka nevojë ta bëjë një ditë pushim, më kupton? Të lutem. Pritje me popullin gjithkohon, falje, mrekullira. Lëre një të shtunë pushim. Hajde të delën. Do preshin dhe review-t negative për këtë javë. Deri javës tjetër, sa unë të pres biletat, sa ju të bëni vaksinën dhe sigurisht sa të ndajmë ku të shkojmë, vjen Dare You to Dub Me nga The Script, nërsa orën tjetër do të flasim për gjuhën e dhunës në televizionet shqiptare, kosovare dhe më gjërë. Live from Tirana.